Hajde të bëjmë. A do të mi thonë me fat Bajramin? Sa ashtu, që Zoti inshallah i rritën. Ja, kemi marrë çelësit e shpisë së Ukshinotit, pas e zblerim, kemi bo Bajram, tash një vizitë te shpia e Ukshinotit, ditën e Bajramit. Ja, rritëm. Është dita e Bajramit që sa kohë kërkojnë vizitë fëmija në shpi e Ukshin Hotit me vizitu pasi e kanë pa nëpër fotografi në Prishtinë ku është Ukshin Hoti plus në qendër që është fotografia e sodi solla ja mora çelësat e Blerimit. Po, me vizitu qysh ka qenë e djegur gjatë luftës. Qëra? Po që shpia në tu? Po që shpia që ka qenë e djegur. Që këtu me Andinin kur ka qenë i vogël Andini, djali i tij. Të për lule. Oh, që Leonit ja kam plotësu dëshirën, a dhe tash ke me dalë në atë dhomën tjetër, andej. Këtu... Pse aty, këtu ka qenë dhoma e pritjes. A tesha! Qyre edhe teshat që i ka vesh. Që edhe librat. E aty që janë kanë librat e Uksin Hotit, a? Po, kjo libra babit ka qenë e kom sjellë në muze. Të ja? Ja, kjo. A dysh me qenë me po emnin tem? Mhm. Uksin Hoti. Qa ka shkru këtu? Nehat Duraku. Këtu? Universiteti i Prishtinës, dhjetor të vitit 1996. Babi e ka rujt. Latë edhe me tash. Shumë e vjetër. Këto me fmi. Sa për mi më Se ky, që fati im u pa pajtohem me të pavarësisht nga çmimi që mund ta paguaj, sepse fëmijët e mi jo e mi dhe jo unë vetë janë kuptim i jetës sime. Atdheu fiton kuptimin me ta dhe jo pa ta, pasi që për atdheun mund të luftohet vetëm në emër të njerëzore dhe kurrsesi ndryshe. Dhe kurrsesi ndryshe. Mestër Ukshin Hoti. Magjistër Ukshin Hoti. Ja. Hajde tash kemi me dalë nga dhoma tjetër. O, flamuri, që Ukshin Hoti, që me babin edhe me mamin e vetë, me... Kush i pa ukti? Me bacën Nazif edhe me inxhin Fatime. Jo, që Ukshin Hoti. Hajde që ta me lexurin. Cilën? A përshë i baba i Fatosit, o? Po, bacës Fatos, hajde. Kjo foto është bërë në 1994 në oborrin e shkollës fillore Bajram Curri në Krushë të Madhe, dy javë para burgosjes për herë të dytë me këtë rast do të arsyetohen edhe prof. Muhamet Malsori. Muhamet Malsori, i cili me vonë do të lirohet ndërsa Mr. Ukshin Hoti do të dënohet me 5 vite në burg. Dënim ky i cili përfundonte mu datën tragjike në të 16 maj 1999. Qa ashtu, këto a ka shkru babi, edhe këto a ka shkru babi, po. Babush? Pas lirimi i burgit të parë, në Maqedoni të Veriut, në Ilirid. Edhe këto babi e ka, e ka shkru. Që baba i Fatosit edhe këtë foto e ka nxjerr babi. Prit. Leze. Gjyshi i Arsës. Muhammed, Edi Muhammed Malsori. Malsori, 1955, 1998. Hajde tash. Ja të me në dhute qëto. Aha. Po qysh s'vinë Rina? Ha? Po këshën hote. Ah, që këto a kanë ndërtu këtu tash. A nëna në atë pjesën është amfiteatri. A shkojna? A nëna... A që ti kom gjetë. Kjo është pjesa e dytë. A pe sheh amfiteatrin? Po këshën hote, 1943. Tani, tani poshtë që po shkruan? Shqipërinë e pa bërë bëj, janë të bërë, bëje ose vdis. O këtë mulja? A, ulu, ulu, ulu. ulu. E këto ku të mbahen tubime, simpoziume. Pa bujë. Ta kullë. Te kulla Tonit e Micita? Po. Se Ku t'ja marrim qelsët Bajram Hajdës, që që kemi marrë bacës Blerim. Kemi me shku edhe te kulla e Tonit e Micit në Opterush. E kanë pas kanë shu pipat për ujitja është nxehtë.